Atëherë, ndërpritet seanca dhe vijmë më 11 qershor. Konstatoj se në sallë jemi 102 deputetë. Kemi pra kuorum që të vazhdojmë me seancën konstitutive. Vazhdojmë te pika 3. Zgjedhja e kryetarit të Kuvendit. Lus deputetët që me ngritje dore të deklarohen për Komisionin Zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? 53 deputetë kanë votuar për, kundër nuk kemi asnjë votë, nuk ka as abstenim. Atëherë ndërpritet seanca dhe vijmë më 11 qershor në orën 11:00.